Efektivja e Ina nuk ka e dëmtuar gjatë protestës e të Intes, ka humbur dy gishtat të dorës. Një gisht i tretë është dëmtuar deri në mollës, por 24 vjeçaria ka marrë plagë të konsiderueshme dhe në një rëndor. Për Ora News, Daja dhe Xhaxhaj i Ina Nukës u shprehen se mbesja ka qenë në krye të detyrës dhe nuk ka shkak për protestuesit që të godasin policinë. Mbesa ime ka qenë për të mbrojtur institucionet e shtetit, Parlamentin e Republikës së Shqipërisë dhe ka kryer detyrën e vet funksionale në bazë ligjit. Nuk ka shkak për banesën godasë policinë. Të bëjnë çfarë duan, por nuk kanë të drejtë të ndërhyjnë e të shkatërrojnë institucionet shtetërore edhe të godasin pronësit e policisë. Familjarët e Ina Nukës, të cilët ndodheshin pranë spitalit të traumës, akuzuan se në turm kishte individ me precedent penal. Ato që kanë godit, kanë qenë njerëz me precedent penal që nuk duan as ligj, as shtet dhe as nuk di se çfarë emrit i vosh. Ta afërmit shtojnë se aktualisht gjendja shëndetësore e Ina Nukës është e mirë, por ajo se çfarë ndodhi, për të mbetet traumatike. Ndodh një diçka e tillë, njeriu son traumë, gjendje për desa në këputë gjishtet dhe shërëndë. A dhe presë një ndërhyrje më të specializuar nga një spital specializuar. Spitali i traumës ka përgatitur të gjithë dokumentacionin dhe pritet vetëm sinjali nga pala turke dhe vajzat u tojë drejt Stambolit për trajtim të specializuar.